Entja e një gushtit shënon kulmin e sezonit veror të plazhit. Ndonse sezoni turistik në Durrës nis shumë herët se më parë dhe është i shtrirë më gjatë në kohë, gushti është muaj që pritet të ketë një numër rekord pushuesish vendas të të huaj. Që në muajt e parë të verës, operatorët turistiku përballen me rezervime më të pakta të shqiptarëve të Kosovës, të cilët pas liberalizimit të vizave duket se zgjodhen destinacione të tjera. Nga ana tjetër dhe paketa turistike pësoj një rritje që e bën të vështirë përballimin përball 1 euro gjithmonë më shumë në rënje. E ndërsa operatorët turistiku përballen me urjen e numrit të pushuesve nga Kosova, këta të fundit duke se po zvëndsohen nga francez, anglez e të tjerë. E ndërsa ardhja e tyre po sjell një rritje të standardeve në sektorin e turizmit për t'ju përgjigjur kërkesave të reja, dita e parë e muajit gusht ka qenë relativisht e qetë për sa i përket fluksit që pritej. Pamjet e marra gjatë të enjtes tregojnë se plazhet nuk janë ende plot. Duket se të gjithë i ka syt tek fundjava e parë e muajit, pasi siç dihet Durrësi është destinacion edhe i pushuesve ditor.